Këtë të mërkur ishte radha e partive politike për të folur në Komisionin e Reformës Gjedhore më shumë se dy bashkëkryetarët e dy partive më të mëdha. Ka konfirmuar Partia Republikane Zoti Fatmir Mediu, Partia Agrare Ambientaliste Zoti Agron Duka, Partia Bashkimi për Drejtat e Njeriut Vangjel Dule. Të parët që konfirmuan ishin aleatët tradicional të PD-s, por vendi i tyre ishte sërish Bosh, sikundër edhe deputetëve demokratë të grupit Berisha Bardhi. Derisa kemi si listë, për tot kanë konfirmuar, tani ai është bërë mundur aksesimi në sistemin online apo jo? Kemi një konfirmim tim. Nga ana e sekretarisë janë kontaktuar me telefon, ju është quar mesazh Zotit Mediu, Zotit Dule, persona të tjerë që ju përmendët. Jo parlamentare kam. Jo, përfshirë dhe jo parlamentare ju thonë, dhe unë i merr presë, unë po e bëj thirrjen publike. Dashami Shehi nuk ju bashkua me Diu, duke se Dules dhe propozimet e ti i a parashtroj dy bashkëkryetarve dhe krerve të tjerë të partive jo parlamentare. Unë jam për të votu emigrantët, sigurisht që herën e parë nuk është se do votojnë gjithë, por sistemi duhet tjetë kurajën të hyjë në këtë rrugë. Dhe unë them që mund votohet me pos elektronike dhe me pos me letër. Enkelej Dalibeja i më shumë se të propozoj shfrytëzojmë mbledhjen për të dhënë një përgjigje të prerë, për një çështje që ka shkaktuar jo pak reagime mes demokratëve të tjerë, atyre të Bardhit e Berishës. Nuk ka shans që të pranohet nga askush të pak nga ta, nga jo pjesë politike që unë përfaqësoj, primi si që është në sisteme tjera e grek apo dikush tjetër. Jo, jo, absolutisht. Primit bashkëdrejtuesi socialistë Damian Gjiknuri qëndroi larg duke u fokusuar në pyetjet e shumta që patën krerët e partive të vogla për listat e hapura dhe interpretimet që mbart vendimi gjykatës kushtetuese. Në fakt gjykata kushtetuese ka shfuqizuar pikën 3 të nenit 163, por në një paragraf më poshtë vazhdon të përmend fjalën herës. Jemi para dy situatave. Njëra situatë që mund ta diktoj kuvendin nëse ka konsensus për të gjetur një formulë për herës, por e dyta, ajo situata e dytë është që në kushtet kur le të themi nuk ka konsensus mes nesh, nuk arrit dot të bëjmë amendimet kodit zgjedhor, neni mund të interpretohet që hersi, nga që s'ka herës, zero dhe automatikisht listat janë totalisht hapura brenda këtij sistemi proporcional ranal. Edhe mbledhja e radhës do të zhvillohet online, ku do të shprehin kërkesat e tyre përfaqësuesit e shoqatave për votën e diasporës.